E nderuar zonja kryetare, nderuar koleg, unë me gjithë respektin për zotin Klosin mendova që ka kalu marrveshja me Greqinë, se kjo që e ka me Italinë, kuptoni po, që e ka punë tjetër. Për te i sajtë, si thush, humorit, të kohës, do thoja që kjo është një marrveshje e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Pse është e rëndësishme? Se është ke vendi që ka numrin praktikisht më të madh të emigrantëve, të paktën të legalizuar, gati 500.000, 480.000, sipas letrave të Italisë. Po ka që janë dhe në Greqi, po sigurisht që nuk janë dhe të njëjtën situatë. Them, në Greqi ka akoma, si të thush, 5 dolarë që shkojnë e vinë, që janë të regjistruar, tjere. Edhe unë do uroja që për te i kësaj të shqitë shkojmë edhe këtë vëndet e tjera të mëdhaja që kanë numër të madhë emigrantës, si që është Greqia, Gjermania, Anglia, gjithë me rralë. Do më shë pak me këtë marveqë, shumë pak të tha, që është një gjë jetë zakonisht e mirë për Shqipërinë, për sistem në pensioneve, për ato që e përfitojnë. Absolutisht duhet i falenderojmë italianët që si për shumë gjëra tjera janë të regu më dashamirës edhe në këtë fushë. Sigurisht që do ishe shumë më mirë, sigur kjo lojë historie kishe mbaru një 10 vjetë për para, atje, sepse jo vetëm që do kishim përfitu ato njërës që dolem, po do kishim përfitu dhe një eksperiencë se si duhet bëhen marveshjet e tjera, se ku e ka defektin një marveshje, ku me rruj. Unë nuk do shqetësojshë shumë, marveshja është blokështë e përgjithshme, kur të filloj zbatojt, që besoj që do t'i kërkoj minimalisht një vit, do të regoj dhe defektet ku i ka, ku është janë kategorit të cilët dalin një asajt marveshje, ku është të tjera duhem fëtër, por unë i gjykoj këto si një çmim që do t'i paguim një marveshje që është madhe me një vënd ku ka shumë kategorit shqiptarës dhe cilët ndodhe në format ndryshme të profesionit edhe me periuda të ndryshme kontributesh. Pra nda edhe njerë po e përmënd që gjithësësi është një mritje e madhe për shtetin shqiptarë. Edhe shpresoj që të shërbej si një eksperiencë për ato tjerat. Mbyll këtë është të flasim pak për pensionet e Shqipërisë, për situatën e sot me të pensionisme. Nuk do mere me thënë atë që si bujnë se i kemi nga për shpia. Unë kam dy atë, la e madrë, një mërë 182.000 lek, një mërë 204.000 lek. Kam punu mesatarisht nga 34 vjetë në shtetin shqiptarë. Ky është realiteti i pensioneve në Shqipëri. Dhe kush do në të bëjt bukur e të ashu, e kupton vetë që kjo është një prallë që nuk shkon për te i kësaj situate. Ky është nivelli i pensioneve. Dhe për të them, ky nivel që është i ullët, vitet e fundit për efekt inflacionit ka humë dhe raportin me pagën, me fuqin blerëse, me gjithë situatën ekonomike për rrët vetët vetë. Dhe më thënë, qofë se i pensionist 200.000 lekësh ka qenë i varfër dhe para 7-8 vjetëve, sot është bërë dhe më i varfër. Për efekt të çmimeve të gjithë inflacionit që është në Shqipëri, të nivelit të shërbimeve që kërkojnë gjëra tjera, të nivelit shërbimit shëndesor që është rritë kosto, po t'i fusim këto, ju e kuptoni që pensionisti që ishte kontribus në familjen shqiptare, që ndimon të fëmit pensionisti, sot pensionisti pa familjen shqiptare, pa fëmit, pa motra, pa vlezër, e ka të vështirë të bjetoj. Ky është realiteti, nuk është për të gjithë pensionistët, se po i rikthemi dhe jërë skemas. Skema e vitit 2014, sigurisht që ka një element pozitiv më rënda, që hoqi tavan në pensioneve, që atyri që kontribojnë më shumë, sigurisht që i del një pension më i mirë. Dhe sot me thënë të drejtën disa kategorikë profesionale, diku që ka pasi rogë relativisht mirë, ushtarakët, një pjesë në punësve të shtetit, pedagogët e universitetve, marë një pension, nuk po them dinjitos, se kjo është fjalë që nuk e mbush Shqipëria asë për rogët, jo për pensionet, por marë një pension që po them siguron një minimum atje. Pjesa e tjetër që nuk e kap kjo lloj kategorie, vjen duke u varfru
dhe ta thash ajo kurba e pensioneve, edhe për efekt inflacionit, që ishte pak a shumë një kurbë normale, tash është vertikalizu. Edhe çfarë do lloj diference për te një logjike, ta thash, sigurisht i bie edhe një lloj pak naqësie, sepse pensioni i vjetër kishte një element bazë, kishte skemë solidariteti, kontributi maksimal ishte 3 herë mbi pagën minimale, pensioni maksimal ishte 2 herë mbi pensionin minimal. Sot nuk është më i njëjti raport. Sot ka njerëz që dalin pension me në punë sa shtete me 6-700 lekë vjetra. Thotë, siç ka pensionista që nuk mrin nga 150 lekë. Dhe me thonë, ajo që ishte fiksuar në ligjën e shtetit, nuk ekziston më. A është më e mirë kjo skem? A ishte ajo e vjetra? Jo, unë them është më e mirë kjo. Është më ekonomike, i jep më shumë dinjitet atij që den pension. Po çfarë kemi lënë gjysmën e pensionistëve mbrapa? Që nuk hynë në këtë lloj skeme. Si do ta rregulloj skema këtë punë? Se të gjithë themi po bëhet reformë pensionesh, prap do bëhet reformë. Çdo më thon reformë pensionesh. Çin do atakojmë? Moshën e pensioneve kemi mrrit me Europën 67 vjeç. Kupto? S'kemi ku shkojmë. Ky është limiti pak a shumë. Sigurisht mas 10 vjetë mund të shtohet dhe janë një vit, 2 vjet tjera për efekt rritjes moshës mesatare. Po sot nuk mund ta çosh më një pensionist shqiptar dalë në pension 70 vjeç. 68 vjet, 69 vjeç. Domethënë, për efekt moshës skema e ka ezauruar kapacitetin e vet. Për efekt të kontributit, peshën e kontributeve, hajde ta diskutojmë këtu. Do ngrejmë koston e punës, duke rrit kontributet, apo do mbajmë një treg pune që të jetë më fleksibël duke mbajtur kontributet e ulta. I vetmi element që është i diskutueshëm ka ana ekonomike është ky. Çfarë janë 2-3 shtigje të vogla? Janë të rrisim rrogat, se me rrogat rriten kontributet, një, e para punës, e dyta të rrisim eficiencën e grumbullimit parave të pensionit. Të fiskut në përgjithësi, sa atje e kemi fiksu, sot pensionet parat i mbledhin tatimet. Ka dhe një skem tjetër teorike, për s'po i hymë, sa i punën që është kolona e dytë. A jep garanci sistemi jonë, financiar, që kolona e dytë, ku fusin durët privatet, e garanton këtë punë. Edhe këtu mund të diskutojmë për pensionet. Pra da e unë pëthemë, ideja, shpresa që një reformë e re do të rregulloj punën e pensioneve për mund nuk më jep shumë entuziazëm. Ku e shohun një mundësi? Kjo është relativisht e thjeshtë, po edhe e thjeshtë shumë ndosh se rëndon buxhetin e shtetit prap. Ne kemi pas një borxh të mbrojtshëm 80%. Për efekt të rënjes së erës dhe disa përmirësime makro vite, 2 vjetë e fundit, ka arë mërit 60%. Sheje mirë për treguesit makro. Unë do të thoje që të marim kurajën, nuk është ne i të marim madhë që të rrisim prapë edhe borgjin, të kryojmë një fond për pensionet, që disa fitime ekstra që vinë nga fisku shqiptar dhe një rritjet borgjit të paktën për një 5 vjeqar, t'i kalojmë ke nivellit e ultat pensioneve. Një fond për 200-300 milionësh vit për vit. Kjo është skema, nuk ka tjera, nuk dalim parat nga dheu, nga do vinë këto mbregullira, ja pam qa ditë ëndra me nafta me këto gjërat, u baronë ato. Unë them, më mirë këtu do të marim. Sot pensionet kanë 200 milion borç që i vjen nga skema e vetë. Kanë dhe i 200 që tjetër nga paret që rishë për ndanë që ja ka ngarku në kurrisë pensioneve. Atje, nuk më duket shifër e të mërshme. Pse? Nuk jemi më në vitet 90 që pensionet hashin gjysmën e deficitit bugjetit. Sot 200 milion me bugjetin që kemi aprovu këtë vit nuk është, është një shifër relativisht e vogël. Prandaj, kjo është i vetëmi mënyrë të bëjmë një fond, të rrisim edhe borgjin, të vejmë një afat 5 vjeqarë, edhe një farë mënyrë do duket si cinike kjo punë, po që këto kategorit e moshës vjetër e pensionet më tulta, se këto janë më tepër, avash do largohen atje. Këto të jashtë skemës e i merë përëndia kur i thonë. Se në fundit edhe skemat e pensionet e këtë presim. Pa ne, po që do i lemë? Do presim që të vdesin.
Mirë, vjen ende punimi me drejt për së drejti në parlament, ne do shkojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.